Ngjarjet e fundit në komunën Kastrat, plagosja e policisë dhe grabitjet me maska vazhdojnë të zgjojnë reagimin e përfaqësuesve të kësaj zone. Kryetari i komunës Kastrat Viktor Popaj, në intervistë për Star Plus, këmbgul se situata e rendit në komunën që ai drejton prej 4 vitesh është tepër alarmante. Unë nuk di se çfarë duhet me kënë më tepër, përveç aty në si ka ndodhur kohë të fundit që ditën, natën grabisin me armë dhe me maska, biznese dhe familje në prezencën e familjeve, në prezencën e pronarëve të bizneseve. Kjo ngjarje s'ka ndodh asnjëherë këto 100 vjet përpara. Unë nuk mund të bëhem servil i asnjë pushtetit, rendi nuk ka ngjyra, prandaj unë përfaqësoj komunitetin dhe janë fjalë të gjithë komunitetit dhe fjalë të mia që asë në 97-ën të ngjarje nuk ka ndodhur në komunën Kastrat. Si pas Viktor Popajt, autorët e veprave kriminale përdorin makina me gjama të zinjë. Dua të theksoj se problematike në komunën tonë dhe në malësit madhe janë disa makina të cilat janë pa kokër ledet dhe me gjama të zinjë. Dhe në përmjet të në bëjnë grabitje ordinere, sepse zonat tona janë fshatit dhe grabisin deri sa edhe në baktitë imda, po përveç saj bëjnë dhe transportin e personave që vejnë maskat dhe grabisin bizneset dhe familjet. Edhe pse situata e rendit në komunën e Kastratit është në jurisdiksionin e drejtë për drejtë të komisariatit të policisë së Malësisë së Madhe, kryetari Popaj asgjë e përmend këtë komisariat, por kërkon ndihmën e drejtorisë së policisë së qarkut Shkodër. Kam besim të drejtori i policisë së qarkut Shkodër se një ditë të shpejt, maskat do të vehen në pranga dhe do të përballen me ligjet e qeverisë shqiptare. Ky reagim i kryetarit Popaj vjen një ditë pas takimit të ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri me drejtorinë e policisë së qarkut të Shkodrës dhe është në vazhdim e reagimeve dhe kundër reagimeve për situatën e sigurisë dhe të rendit në Kastrat, ku është përfshirë edhe komisariati i Malësisë së Madhe. Vetë shefi i këtij komisariati, Shkëlqim Kola, e përgënjeshtroi deklaratën e parë të kryetarit Kastratit, duke thënë se situata është krejt nën kontrollin e policisë, por mbas insistimit të sotëm të kryetarit komunës, pritet të shihet se ç'drejtim do të marrin ngjarjet në këtë zonë dhe a do të ketë kundërpërgjigje tjetër nga komisariati i Malësisë së Madhe.